Jo, dje nuk pati takime specifike, që t'jemi precis, sepse pati një problem teknik, kryeministri, ndërkohë që pritëshet të arrinte në ora 11 në Athinë, arriti me vones gati një orë e gjysë dhe kjo pastaj e shkaktoi spostimin e takimeve që do të vijonin. Megjithatë pati takime shumë të vogla, disa minutëshe, qoftë edhe me strukturat e Partisë Socialiste, ishim dhe organizatorët e këtij takimi ndër të tjera, pati edhe një takim me biznesmen tepër të fuqishëm, biznesmen shqiptar që operojnë në Athinë dhe në Greqi në përgjithësi, por jo diçka konkrete nga ku mund të dalë një lajm që të prodhoi një lajm. Ajo që prodhoi lajm që e vetë fjalimi i kryeministrit, katër pikat kryesore të cilave ju referuan në lidhje me problematikat që kemi ne këtu, nuk flas për diasporën, flas për brezin e parë, për ata që kanë statusin e emigrantit Po. akoma. Është brezi i parë ai që tashmë ndodhet në një moshë të thyer dhe që ka nevojë të shikohen disa problematika, siç janë lejet e qëndrimit për të cilat kryeministri tha që ndodhemi në një rrugë të mirë me palën greke dhe shumë shpejt do të kemi lajme të mira. Natyrisht këto lajme nuk dolën dje në një stadium ku ishin 5000 veta, sepse dhe nuk mund të diskutohen kaq hapur, po ashtu tha që janë në një bisedim për sa i përket çështjes së pensioneve, janë në një nivel ekspertësh. Nuk e dim se çfarë do të thotë tamam kjo, do të ketë brenda dhe ministra për katës, homolog, shqiptar dhe grek, të cilët do të merre me këtë punë, natyrisht që do ketë. Megjithatë nuk u than shumë vështirë sepse jo gjithçka mund thuhet në një takim në një të tillë takim të tilla për masave. E merrni edhe ju vetë ku punë, një gazetar keni jetuar të tilla evente, pra nuk mund të analizohet gjithçka politike brenda një ore gjysë fjalimi, një orë, 2 orë sa mund të jetë një fjalim, që ndër të tjera pati edhe tone historike, pati edhe tone patriotike, pati tone që në përgjithësi të pranishmëve në stadium i shkaktuar rënqetje, i shkaktuar lotgëzimi, i shkaktuar entuziazëm. Për herë të parë pan ministri, kryeministrin, jo si kryetarin e Partisë Socialiste, por si kryeministrin e gjithë shqiptarëve, si mbrojtësin e tyre dhe si diplomatin kryesor të tyre, sepse e kam thënë në një intervista të tjera që sa herë Edi Rama prononcohet ose merr në dorë një problem tonin, flas kryesisht me Greqinë, sepse Greqinë ndjek, gjithmonë nga mbrapa ka një zgjidhje. Sado me vonesë që të vinë, gjithmonë ka një zgjidhje. Ta shpresojmë.